Pasagjerit i ndodhë dhe papritura gjatë fluturimit me avion, sheh nga dritarja objektin e çuditshëm të ngjashëm me UFO-t. Pasagjeri një avioni u habit nga ajo që pa jashtë dritares, një objekt i çuditshëm që të bënte më njëherë të mendoje për UFO-t gjatë fluturimit të mjetit për të paktën 7 minuta. Turisti gjerman u kthye në dëshmitarinë e ngjarjes së rrallë dhe filmoi momentin. Pamjet tregojnë se si objekti i bardhë ndryshon formë ndërsa lëviz në krah të avionit. Lajmin e përcolli britanikja Daily Star, sipas të cilës objekti në fillim ishte rir kthehet dhe merr formën e ys. Sipas një youtuberi, kjo mund të jetë një formë jete e bazuar në plazmë. Kam parë këto pamje të pabesueshme nga filmimet e një pasagjeri në bordin e një avioni, të cilat tregojnë se si objekti fluturues ndryshon formë, është prehur ai. Avioni po fluturonte në gati 9000 metra lartësi. Pamjet u shpërndan në një faqe të Reddit ku nuk kanë munguar edhe komentet e skeptikëve. Raporti i qeverisë amerikane mbi UFO-t i publikuar përpara disa kohësh nuk e përcaktoi qartë nëse objektet e shqyrtuara prej tij ishin të krijuara nga njeriu, duke e përdorur një teknologji të jetë sofistikuar, fenomene natyrore apo të një jetë jashtë toksore.